Ajo është padyshim një nga zonat më të frekuentuara në Durrës dhe jo vetëm gjatë stinës së verës. Hapësira publike e Buzdetit në vendin që e njohin të gjithë si Sfinksi është dëmtuar ndjeshëm. Pjesë të rrasash të hequra, pjesë të tjera të dëmtuara dhe pjesë që duket se i ka marrë deti. Edhe pse ja riparuar disa herë, gjithgjatësia e stolave prej druri Buzdetit është dëmtuar sërisht. Pamjet e marra të shtunën nga operatori i Adrianet Televizion tregojnë se si ky investim i rëndësishëm i qytetit po dëmtohet nga dita në ditë. Pamjet flasin qartë. Kujtojmë se shëtitorja Taulantia në Durrës është hapësira më e madhe publike e qytetit bregdetar. Shëtitorja Taulantia u konceptua dhe realizua me një projekt që e ktheu atë të vizitueshme për pushues dhe qytetar, por dhe pse investimi kushtoi miliona lek, pamjet flasin se dëmtimet ndodhen shumë shpejt.